ka disa vjet që shkruan poezi. Tash ka filluar edhe prozë, duke shkruar esej e thënie dhe ka 6 libra të botuar. Është 21 vjeç dhe thotë se poezia dhe shkrimet në përgjithësi e mbushin shpirtin e tij. Po librin më thënë kam shkruar në periudhë 2 vjeçore. E më kërra shumë me najtë për njerëz më shumë se une. E prej aty në kam vjen mendime, sentenca, përvebra dhe i kam dëndësu dhe i kam skematizu një liber voluminoz më thaj. Peshën kryesore të rua shlumi, të mos rëfqas toka në nkem, të mos humbas qieli mbi kokë. E sho, herbijen e të djathë, herën e të majë. Unaza 5, unaza 6, bëjnë presion në bursh në korizor. Televizësh në vend, do të thot të vend në mrësh. Hapin tën, vendimtar, të jenë dhe se bere, qysh se re. Bursh të korizit, kesh të tratër. E sho kur bije të unë, kur bije të nëna, dhe kuptoj, drita që ndizën rrëtheje zëtyn. Për shkak të tekeve, kot nasi kot unë pesh. Mbyllë sytë lumi, e sytë janë për të parë. Shordhën veshët, e veshët janë për të dëgjuar. Dherë dhëmbët, e dhëmbët janë për të ekzistuar. Shpesh në këthen shpinën me i natë, prish qëtësin. Por unë e di, ti e zorë qora kahmoti, enigmatik rre vazhdimisht. Asgjë drejt e ti nuk shpije, në i fshe gjurme. A kupton, zorë qora, je. Vetëm fryma jote, vetëm besim jëtë, mund të të kthej në kohën të unë. Që prap lëviz, syrin, hap veshët, shtrëngon dhëmbët, duhet jetuar. Sho, unaza 5, unaza 6, bëjnë presion në boshtin korizor. Sho, ke humbur ndjenjen e të prekurit, e të dëgjuarit, e të pamit. Sho, u mësove me të thera, me shqerje, me mure, transfuzione. Imunu bërën dhe ishte gjenje voglush. Mos është pika me lartë e vdekjes kjo, apo dëshia për të jetuar. Arriti me gjithat të mbash vetën. Kryesore, të ruar shpeshen lumi, të mos rësas tukën në këmbë, të mos humbas qiellin në kokë.